Temali në këto zgjedhje do të jetë me numrin 6 me Partinë Demokratike dhe me kandidatin në kësaj force politike, Gjok Uldedaj. Kjo ka qenë garancia që i kanë dhënë banorët e kësaj zone kandidatit Uldedaj, i cili ishte i shoqëruar edhe nga kryetari i bashkisë Zefila, ku është takuar me banorët e njësisë administrative të Temalit. Kanë qenë vetë banorët e zonës, të cilët kanë garantuar se ka ikur koha kur vota blihej, dhe të gjithë duhet të mendojnë për vazhdimsinë dhe jo për momentin. Nuk na vlen ne 200 lekë si mundi marrim ose 100 lekë si mundi marrim për një votë me lanë gjithë shërbime të tjera. Në bashkina e marrën për vitet të tjera, do thosha që njëzit kënë kurajë, kënë besim të Zefila dhe Gjokullitët, kënë vëtojnë papri, sepse e ardhë me aksajzohën është pati dhe moralitë. Ma mërmenja si ka ardhë koha si me pas fitore, edhe i shala kena, me kuadrat e me zotën Gjokullitët e si ka datë. E i shala fitore, mas dosi 25. Nga ana tjetër, kandidati Uldedaj u shpreh se kjo zonë duhet votojë për Partinë Demokratike si e vetmi alternativë që i shërben banorëve të zonës në 365 ditët e vitit. Është shumë e rëndësishme që njësia administrative e Temalit t'i kthehet vlerave të veta, t'i kthehet dëshirës vetë, vullnetit vetë, interesave të veta. Duke u kthy interesave të veta, duke votu për siglen e Partisë Demokratike, i ka unë nesër do jemë një deputet i fort i ujtë. Demokracia ka vota, vota ka numra. Pra ne du t'i kemi këto vota, du t'i kemi këto numra, që t'hapim gjdo derë në interes të këti komuniteti, që zërit jetë mëj fëqishëm, që me datën 26, ne gjithë do gëzojmë së bashku një rezultat të ndryshuar, një rezultat të thellë, një rezultat të këthyër të njësis administrative.